Ja ku kthyem përsëri shikues nderuar, jemi në bisedë me të ftuarit në studio, po flasim për zgjedhjet në komunën e Tuzit. Zoti Marash Nucullaj, pyetja ishte që në pjesën e parë kur ne kërkonim mendimin tuaj, opinionin tuaj, si njohës e mirë që i çështjes malësisë lidhur me vizitën e presidentit, por dhe me çka presidenti foli këtu në bisedë që kishim neve në New York. Po vizita e presidentit është jo vetëm këso herë, por çdo herë është shumë pozitive. Jo vetëm presidenti, por çdo politikan i Shqipërisë apo i Kosovës, ata bajnë gjë të mirë para Zotit, që jo vetëm ti vizitojnë malësorët, por të shkojnë në Preshevë, në Bujanovc, Medvegjë, në Ulqinë, në Kraj, në Plavë, Gusin, çdo trull që në jashtë shtetit derisa ti bashkojë malli Zot, kanë obligim kombëtar për në gjën shenjte që të shkojnë të vizitojnë popullin e vet. Popullin e vet që nuk është i pafajshëm. Dhe pajtëve të kush ku gjenden e ku jetojnë, ka obligim të madh që të punojnë, edhe besoj që vizita e presidentit në kënë shumë pozitive, edhe ky koalicion besoj që ka edhe ndikim nga shteti shqiptar, edhe nga shteti i Kosovës. Kurse dekorimi Gjukanoviqit, unë besoj që na mos të merren, edhe s'kem të drejtë që të pësojmë shtetin, se janë do interese kombëtare shumë të mëdha, që ata i dinë ma mirë se ne. Megjithëse ne e dim gjendjen e shqiptarëve në Maltezi, edhe aty mos të keq kuptohena. Shumë herë pyetja vjen, edhe na pyesim, edhe kem të drejtë, për shqiptarët Maltezi, ky pushtet na kanë shumë i rrezikshëm, shumë i dëmshëm. Janë të përgull njerëzit prej malësit. Votuesit është shumë me rëndësi, zvoglohen çdo ditë më shumë. Pse slavizohen? O një fatkeqësi e madhe që këso cenzusi i fundit që në bënë Malëzi paraqitet më shumë një malësor të Ulqin, Kraj, Gusim, Malazes. Çka do me thënë? Sot 20 vjeta është Malazia, ashtu jem ty me hup. Nuk e kanë fajin e kanë edhe shqiptarët, po dhe pushteti që i mëson e punon natën e jo ditën, ky pushtet, por na smujmë, s'kem të drejtë me thonë që s'ka punua shteti i Malëzi me përkrahjen e Kosovës. Domethënë duhet me këshirë do gjëna shumë të mëdha. Janë kënë dëm të shqiptarëve të Malëzi. Shumë ndëm pushteti. Por ai pushtet domethënë marrëdhëniet e shtetit na sjem që të merren çka bën Shqipëria me dekorimet e tynet apo Kosova, a marrëdhëniet e tynet, na kemi obligim që të kërkojmë ditë e natë prej pushtetit në Shqipëri dhe në Kosovë që të më na ndihmua që jeta jonë të jetë më e mirë, jeta jonë të jetë ata çka duam na, të jesim shqiptar. Ky është momenti që duhet na të merren me na përkrah se kem nevojë, jo më marr na jenë të përçam, ne gjithë tonë bota është e përçame. Por na lypim nim, na nuk shkojmë te kinezët me na ndihmua të bëjmë komunën por prej shtetit shqiptar, ata që janë prej babet e prej nanet. Kosova, Shqipëria, domethënë, na s'kem, aty kem sytë dhe kuptohet në diaspora, cila ka bën shumë me demonstrata, me financa, me gjitha ka bën gjithmonë, edhe vlerëson malësia, domethënë edhe din ata edhe këto rrugët, diaspora ka me bën vetën, që me të vërtet po na jo më marr me Faleminderit se mendimin për presidentin ju e nxorët shumë bukur. Do falenderoj për këto opinione që thatë. Zoti Anton, juve kishit mendim për të thënë dhe unë e kisha pyetjen e cila të jep dhe mundësinë që të vazhdosh aty ku unë ju ndërpreva. Cili është mesazhi juaj, komunikimi juaj me bashkëdhëtarët tanë që janë në Malësi, por edhe me drejtuesit e këtyre partive. Unë në fakt kjo pyetje është edhe për juve të dy. Unë në fakt siç e thash edhe në fillim dhe unë do po e përsëris, do shtoj diçka më shumë se është një rast
tepër i veçantë, është një rast historik për gjithë ne shqiptarët, për gjithë banorët e asaj zone, domethënë që të votojnë parti shqiptare. Unë do t'i jap disa arsye se pse unë mendoj duhet votojnë, sepse ti thuash dikujt bën diçka dhe mos ti jepsh fakte se pse duhet ta bësh, domethënë se arsye tim nuk ka vlerë. Unë jap mendimin tim, domethënë ashtu si unë e diej. Arsyeja njëra nga arsyet kryesore është sepse në atë komunë duhet të jenë drejtues shqiptar, sepse shqiptarët ishin ata të cilët e prunë dhe realizuan të jenë si komunë e pavarur. Duhet votojnë, domethënë, për komunë, gjithësisht për partitë shqiptare, sepse mas këtyre zgjedhjeve ky pushtet që do të vinë, do të jetë kompetent për përcaktimin e kufive të komunës, që ka një rëndësi të jashtëzakonshme edhe përcaktimi i komunës, do më thënë kufive të komunës, sepse ma parë janë para pa përjashtimi i shumë pjesëve, do më thënë shqiptare që i takojnë Malësisë së Madhe. Janë përgjes, pra çdo shqiptar dhe çdo banor i asaj zone është përgjes në këtë moment është tepër rast historik dhe mendoj se duhet votuar partitë shqiptare për faktin se emri i komunës, duke filluar nga emri, mendoj se duhet bëhet edhe aty ndryshim në vend të komunës së Tuzit të jetë komuna e Malësisë. Nuk kam asgjë kundër pse është komuna e Tuzit, por Tuzi është një qytet e vogël, është kryeqendra e Malësisë, por nuk e përfshin krejt, domethënë trullin shqiptar që i takon Malësisë së Madhe në Maltezi. Ne kemi shumë shembuj, për shembull po ta marrim Kojën, Koja më afër e ka Podgoricën se sa Tuzin. Dhe Koja i takon domethënë komunës Malësisë. Dhe nëse neve themi vetëm Tuzi, domethënë ajo është vetëm pothuajse 4 kilometër, është vetëm për qytetin. Pra duhet bëhet edhe ky ndryshim. Arsyeja tjetër pse duhet votuar domethënë Partia Shqiptare është sepse është një rast tepër i veçantë se ky pushtet do të jetë ai pushtet që do t'i vënë themelet e komunës, do të punësohen njerëzit, do të përcaktohen të gjitha organet drejtuese, domethënë do të jetë e gjithë administrata që do të përzgjedhen profesionistë dhe ku ka më mirë që në këtë moment në pushtet të jenë shqiptarët dhe të punësohen shqiptarët. Fatmirësisht, për momentin, në Malësi të Madhe, rinia shqiptare është e shkolluar dhe unë mund të them se për momentin është niveli më i lartë, pra përqindja më e lartë e shkollimit me arsim të lartë, domethënë e asaj zone, dhe asaj popullate, mund të them ndoshta 50-60 vjetore ose 100 vjetorin e fundit, dhe ka domethënë edhe potencial intelektual, ka edhe potencial ekonomik, e gjitha potencialit i ka që të zhvillohet një komunë domethënë e përparuar dhe gjendja ekonomike e asaj popullate të përmirësohet. Unë e di se shumë mund të themi, po të votojmë këto, çka do të më sillin mua në xhepin tim, ose çka do të më bien mua, domethënë ku do të jetë interesi. Është jashtëzakonisht e qartë se nuk mund të kërkojmë ne frytin automatikisht mas 1 muaji apo mas 2 muaj, apo mas 3. Nëse drejtuesit e këtyre partive, çka unë besoj se ata vetë kanë kuptua se nuk duhet ja lejon vetvetes asnjëherë me që të bajnë lojna politike për të ardhur deri te dështimi, por duhet që të përkushtohen punës dhe obligimit të votuesit që të realizojnë ata çfarë vërtet është për të mirën e qytetarëve, të gjithë shqiptarëve në përgjithësi dhe të cilët qytetarë që i takon Malësisë së Madhe. Edhe një herë pra i ftoj që të gjithë me datën 3 mars të mendojnë mirë dhe të votojnë, domethënë koalicion shqiptar Malësia na bashkon. Kam edhe një diçka tjetër për të thënë se unë dëgjoj shumë që ka shumë njerëz që shkojnë, domethënë nga diaspora shqiptare për të votuar. Udo Zoti Ivanaj, çfarë do i thoni juve bashkëtarëve në Malësi? Unë shqiptarëve në Malësi nuk do t'i përsëris këto që i tha zotni Antoni, por shqiptarëve në Malësi po ju drejtohem shqip, edhe o thomë se duhet të falin, flasin shqip, duhet të udhëhesin shqip, edhe të jem shqiptar, me gjithë respekt të gjithë aty në popujve tjerë që jetojnë aty, komësive tjera. Unë apeloj tek popullit që të japë edhe një shansë këtij koalicioni të partive politike shqiptare të votojnë për ta, e vetëm për ta, me qëllim që
malësia, komuna e malësisë tjetë në duart e shqiptarëve, të flitet shqip, të udhëhecet shqip. Mirë po, apeloj edhe të përfaqësuesit e këtyre 3 partive politike që ta mbledhin mendjen, të punojnë për interesat e malësisë, për interesat e popullit që përfaqësojnë, të punojnë më mirë se që kanë punuar deri tani, edhe t'i kenë parasysh 2 gjëra që janë kryesore i përmendi edhe zotni Antoni, por po e përshlis edhe një herë, nga aspekti juridik ka shumë rëndësi në ndrimi i emrit nga komuna e Tuzit në komunën e Malësisë, tash nuk po hi thellë në arsyetimet juridike që janë, por nëse e lani emrin ashtu është bërë me qëllim emri i Tuzit që të kufizohet territori i Malësisë, edhe të kenë parasysh atëherë kur të vendosin territorin e Malësisë mos tregtojnë me tokat e Malësisë. Për arsye se ajo është mëkati më i madh që mund ta bëjë kush që për interesa personale ose politike ose për interesat e pushtetit ose një karrige të tregtojnë me tokat e Malësisë, do të ishte një gabim shumë i madh, ashtu që ky është porosia edhe apelim i këtyre njerëzve që udhëheqin me atë politikë ashtu si është aty. Faleminderit. Urdhoni kryetari i shoqatës së Kojës. Atë ditë është shumë e rëndësi, se atë ditë votohet për Malësinë, jo për koalicionin, jo për që po thot Marashi e Antoni, që mos e bani për Antonin e Marashin, as për partitë shqiptare, as për koalicionin, bani e për Malësinë, bani e për tokën e sparvet, bani e për vetveten, është shumë e rëndësishme për fëmijën, për armërinë e Malësisë. Sot është në dorë, sot e kem na votuesit. Votuesit e Malësisë e kanë në dorë që të votojnë me të vërtet ata që ka duhet, që se kanë pas këtë shansë. Se pse populli gjithmonë është shenjtë. Populli i Malësisë ka tregua me shekuj. Se janë populli i urtë, popull trima, po dhe popull që din me kuptua dhe e ka vizionin e vetë. 2003, Malësia kanë qenë kam. Kanë votua ashtu si që ndasht. Prap besoj me 3 mars që do të dalim faqe bardhë. Do të dalim faqe bardhë se do të votojmë të vërtetën para ropit, para Zotit. Nuk është kjo, është shumë më rëndësi që gjithkush dalë në votime. Është shumë më rëndësi që politikanë tanë të kërkojnë votën e tynet. Po kur të merë një votën, politikanë tanë kur të marrin votën kanë edhe obligim. Kanë obligim të madh. Kanë obligim që me të vërtet ata që ka e tha Antoni, komuna me emrin komuna e Tuzit, territori që shumë më rëndësi. Gjdo plam toket e ka vlerën e vetë. Si kur i ka vetë si apo kuritat, ashtu e ka në veshrat, ashtu ka jonë. Nuk guxon kush me falë tokat e Malësisë. Nuk ka të mrejt kur kush nuk më vlujt me Malësinë. Po këso rrugët, vetëm na, populli, do të luhen e me Malësinë, në qoftë që nuk votojmë atë koalicion që besoj që në koalicion shenjtë për Malësinë. Besoj që të gjithë së bashkut votën e vetëm votën, medalë, mas parit medalën votime, që kanë shumë më rëndësi. Jo vetëm për krahi partitë shqiptare, për krahi Malësinë, mos medalën votime. E mëkati më i madh që mund me bën me 3 mars, me lënë gjitha problemet e jetës. Mos mundesh me shkua shëndeti s'len njerëzit me lypnim. Me lypnim e besoj që ka asisht që do të ndihmojnë me daljen votime, mundet me kënë problemi i transportit, do më shumë, si gjithmonë, problemet e jetës që janë, po atë dit duhet e vetmja detyrë, e vetmja punë që duhet atë dit me kënë që e para detyrë atë dit, me 3 mars që me dalë në votime edhe me votua partitë shqiptare. Kurse liderat tanë, me të vërtet, shpresoj që i malli Zot të na forcën, urtin që pas 3 marsit që të punojnë për Malësinë, për votuesit e tyne se kanë obligim, jo për xhepat e vetë, jo për pushtetin e Malit Zi, që në gjithmonë
ai pushtet tash 30 vjet vetëm u ka pru malsorëve. E shqiptarëve në Maltezi që s'duhem të kthehen na, se i dim gjitha. Mas të marsit, kur të korrin fitoren, do të jemi përsëri në një panel më të gjerë, do të jemi 6 veta këtu, e do të zhvillojmë bisedën për të dhënë edhe atyre mbështetjen edhe mendime për të ardhmen. Do të kalojmë publicitet edhe kthehemi përsëri në bisedë. Shikues nderuar, kthehemi pas pak.